Marubi është fat i madh që na e kena Marubin, fat i madh që Marubi vendosi me u nalë në Shkodër, se na tanë e din që ai ka ardhë prej Italie, e ka shetit në disa qytete tjera, para se me u vendos përfundimisht, e Shkodra si duket me magjinë e vet me mirësinë e me energjinë pozitive që ka e ka ba që ai me vazhdu me naj edhe me hap studion e parë fotografike atje. Edhe tanë rrugëtimi i brezave mrapa ka ardhë tu pas atë shemëlltyrë. Unë vazhdoj me punu në foton bardhezi se Ashtu kanë kenë fillesat, ashtu e kam pa unë fotografinë. Kam pa fotografitë e Marubit, albumet e prindve, kanë kenë ashtu bardhezi e tjerë e tjerë, dhe mu m'asht ngulit n'memorje ai lloj fotografijet. Ajo lloj, domethanë, unë ma shumë baj street fotografi, e baj, më pëlqejnë njerëzit që janë të përditshmen e tyne, pa marrë poza, pa u drejtu ka aparatit tu u ba një tjetër nga çka është në të vërtetë, po unë kam qejf foton kur personazhi nuk e ka menen, ai është në atë përditshmen e tyne, një fshesare që po fshin gjethet e vjeshtës, një gështenja pjekës, një Njeri me ombrellë po, që shëtit rrugës, bicikletat që janë karakteristike për Shkodrën. Kam pru personazhe, zotni me borsalin, kam pru këto personazhe.